Zanje në borde e paskeruvet, që shpreje gjedo bashe mujit. Ja ku këthëm përsëri shikues nderuar, jemi profesor doktor Pluhn Xhufin, një nga historianët më prestigjioz të popullit shqiptar, një person që ka bërë shumë studime, vleftime, shumë libra ka shkruar, është një person i cili vazhdimisht ka qenë me një qëndrim shumë korrekt, e veçanërisht për çështjen kombëtare shqiptare. Pyetjen për emisionin për cilin do të jetë tematika e rëndësishme, cilat kanë qenë, profesor, marrëdhëniet ndërmjet shtetit grek dhe popullit shqiptar mbas krizës së lindjes në vitin 1876 deri në vitin 1912. Tani ne e dim që krijimi i shtetit grek vitin 1821 ishte një vepër sa e grekëve, po do thosha edhe më shumë e shqiptarëve. Të gjitha burimet historike, përfshirë dhe ato greke, të fillimit shekullit të 19, flasin qartë që ata që i frymëzuan dhe i bën kryengritjet anti-osmane, qoftë në Pelopones, qoftë në këtë zonën, po themi të Thesalis, qoftë në zonën e Atikës, Beocis, të Korintit, e kudo, ishin pikërisht shqiptarët banor të Greqisë prej gati 4 shekujsh, pra antar të diasporës të atyre që ne i quajmë Arvanit, pra që ishin shpërngulur në Greqi me një shumicë të madhe që në fundin e shekullit 14, por dhe shqiptar të tjerë të cilët, për shembull, shqiptarët e asaj që quhet Epir, ose burimet e quajnë Arbëria e poshtme, Shqipëria e poshtme. Edhe ata kanë marrë pjesë në kryengritjet, mjafton të kujtojmë kryengritje dhe luftrat që bëjnë suliotët, popullsia malsore shqiptare e krahinës së Sulit, të cilët kanë qenë në rrjeshtin e parë të kryengritjeve anti-osmane që sollën në fundit edhe pavarësinë e Greqisë. Për fat të keq, shteti grek që u krijua i eliminoi, po themi, faktorin shqiptar, arvanitët, suliotët, dhe ata nuk morën poste, madje popullsia e shqiptarëve të Greqisë e arvanitëve u diskriminuar rënd në bazë të një projekti të shpallur edhe botërisht nga qeveria greke në vitin 1844, kur kryeministri grek Koleti shpalli hapur atë që quhet ideologjia e megalides, pra e Greqisë së madhe. Thelbi i kësaj ideologjie politike dhe ishte që shteti grek, i cili në atë kohë shtrije në zonën e Athinës dhe të Peloponezit, kjo quhet Sterea Hellas, se quhen ata, pra Elladha ose Greqia kontinentale, të zgjerohi në perspektivë dhe të kapte kufit që kishte pasur dikur perandoria bizantine. Sepse Koleti thoshte që ne jemi trashëgimtar të perandorisë bizantine. Në një kohë perandoria bizantine përfshinte gjithë ata popull në pjesën e Ballkanit, gjithë popujt e Ballkanit, në pjesën aziatike, pastaj përfshinte gjithashtu edhe popuj të tjerë, persian, iranian, armen, e ku diun shkonte deri në Egypt e deri në Tunizi. Greqia kërkonte pra që të zgjeronte kufit. Dhe një nga viktimët e këtij ekspansioni territorial të parashikuar dhe të programuar të qeverive greke, që erdhën pas 1821, ishte dhe zënia e Shqipërisë së Jugut. Shqipërisë së Jugut, kur kufit e cilës, sipas autorëve të ndryshëm, shtrieshin ndonjëherë deri në Vjos, por ndonjëherë shkonin deri në Shkumbin, madje nëse lexon librat e historisë së viteve 1860-1870, kishte edhe autor grek të cilët pretendonin që do shkojnë deri në Lezhë, pra praktikisht po thua gjithë territorin e Shqipërisë aktuale ta pushtonin. Dhe kjo përcaktoi dhe qëndrimin e shtetit grek ndaj shqiptarëve si komb, që u shpreh në mohimin e të drejtave minimale, elementare, kombëtare të
shqiptarëve të arvanitëve njerë që ishin me qindra mira në Greqinë e vitit 1821. Çfarë ndodh? Ndodh që këtyre nuk ju dha e drejta për të shkolluar në gjuhën shqipe, ndërkohë që hapeshin shkolla, vetëm shkolla greke, duke kushtëzuar arsimimin e tyre dhe punësimin e tyre në institucionet greke, vetëm me mohimin e kombësisë shqiptare, në qoftë se ata mohonin dhe thonin që ne jemi grek, nuk jemi shqiptar, atyre ju hapeshin rrugët e karrierës edhe të punësimit në institucionet e shtetit grek. Këtë e thon vet autor grek, nuk është se po e them unë mund të kujtoj këtu që ka një letër këmbim midis një albanologu të shquar Gustav Mahler, gjerman, me një nerucos grek, ishte mjek po dhe interesuar për gjuhën, dhe Nerucos e thot troq në disa nga letrat e tij që janë botuar dhe së fundi, e thot që në qoftë se ti deklaron se je shqiptar në Greqinë e sotme, thot shkruante në vitin 1870 ai, tamam në kohën e Kongresit Berlinit të krizës lindore që ju më pyetët, në qoftë se ti deklaron se je shqiptar, atëherë ty të mbyllen të gjitha dyert dhe ti je një person i përçmuar në shoqëri. Në qoftë se ti thua jam grek, edhe në qoftë se je shqiptar, pavarësisht se je thua jam grek, atëherë ty të hapen të gjitha portat. Dhe kjo ka qenë politika, ka pas një politikë represioni, ere heshtur, ere hapur, në planin e brendshëm në kufit e shtetit grek. Por ajo që ishte akoma më e rëndë, ishte që Greqia tentoi të shtri kufit në drejtim të trevave shqiptare. Dhe unë po kujtoj që kur në kulmin e lëvizjes kombëtare shqiptare në Prag të Kongresit Berlinit dhe të lidhjes Prizrenit, patrioti i madh, frashërliu i madh, Abdi Behir Frashëri, kërkoi një takim me përfaqësues qeverisë greke. Dhe është bërë një takim në vitin 1877 në ver, që zgjati disa seanca takimi për të koordinuar veprimet luftarake kundër perandorisë osmane. Tani, patriotët shqiptarë synonin të krijonin shtetin e tyre, kishin idenë për krijimin e shtetit të tyre. Dhe Abdyl Frashëri, duke konsideruar Greqinë si një vend, ishte një vend fqinj, me të cilin Greqia i detyroi shqiptarëve, si thuash edhe pavarësinë e saj, kërkoi që të bëjë një aleancë politike dhe ushtarake kundër perandorisë osmane. Mirë po, Abdyl Frashëri i vun një kusht përfaqësuesit e qeverisë greke në atë kohë, që ne do bashkëpunojmë me ju, ne do mbështesim kryengritjet shqiptare kundër perandorisë osmane, në qoftë se ju do t'ia lini Greqisë Shqipërinë e Jugut. Shqipërinë e Jugut e papërcaktuar, deri në Vjos apo deri në Shkumbin, e la në mënyrë të mjergullt. Sigurisht Abdyl Frashëri nuk mund të bashkohej me këtë pretendim dhe u prishën bisedimet, u lan aty. Atëherë erdhi, si thuash, Kongresi i Berlinit, Abdyl Frashëri, ndërkohë bashkë me patriotët e tjerë të trevave të veriut, arritën të krijojnë lidhjen e famshme të Prizrenit, e cila mund ta quajmë ka qenë qeveria e parë shqiptare, e cila organizoi rezistencën kundër aneksimit të trojve shqiptare në veri të Shqipërisë dhe në jug të Shqipërisë gjithashtu. Dhe Abdyl Frashëri bashkë me Omer Vrionin, me patriotë të tjerë, morën përsipër detyrën e vështirë të sqarojnë kanceleritë e Europës lidhur me kufit e Shqipërisë dhe me dëshirën e popullit shqiptar të jetonte në shtetin e vet pavarur. Dhe kanë takuar në Francë, në Itali, në Gjermani, kanë takuar përfaqësuesit më të lartë të qeverive të këtyre vendeve, duke ju bërë, ruhen dhe dokumenta, duke e bërë dhe historinë, kush është historia e kombit shqiptar, që nga koha e Skënderbeut, që nga koha e Ilirëve e deri në kohën në atë kohë. Fakti është që në lidhjen në Kongresin e Berlinit që u mblodh në qershor vitin 1878, Greqia bëri presion të madh nëpërmjet
duhet thënë dhe kjo nëpërmjet qeverisë Francës, ku kishte edhe kryeministri e ministri i jashtëm, Gambetta ishte ministri i jashtëm, kryeministri Lordi Waddington kërkoi që të aneksionte Epirin. Gjithë Epirin, domethënë deri në Vlorë e përtej. Dhe duhet thënë që lufta që bënin në terren patriotët shqiptar me kryengritjet e tyre kundër osmanëve apo kundër pretendimeve të grekëve në zonën e Çamërisë në jug, në të njëjtën kohë duhet nënvizuar dhe mbështetje që patën nga Lordi Disraeli, që është kryeministri anglisë i Britanisë Madhe në atë kohë, e ka mbështetur Anglia pa prekshmërinë e Epirit dhe shpëtoi pikërisht nga aneksimi në atë moment historik zona e Epirit, domethënë Shqipëria e poshtme. Kjo ndodhi, do të ndodhte pasaj më vonë në kushtet e shturjes perandorisë osmane, kur ne dim që në vitet 1910, 1912 kanë qenë kryengritjet e papushuara të shqiptarëve në veri, në Marsinë e mbi Shkodrës, në Kelmend, në Tjepsh, dhe pastaj kryengritje që zuan të gjithë krajinën e Kosovës, të cilët sollën fundin e perandorisë osmane. Ishin këto kryengritjet shqiptarëve, të thonë të gjithë autorët dhe të gjitha burimet e kohës, sollën kolapsin total të perandorisë osmane. Dhe duke parë shtetet shoviniste fqinje, qeveritë e tyre, që po krijoheshin kushtet që shqiptarët krijonin shtetin e tyre të pavarur, atëherë u lidhën në një aleancë ballkanike dhe shpërthyen atë që quhet lufta e parë ballkanike. Qëllimi i parë i së cilës ishte që të coptonin tokat territore shqiptare pa u krijuar akoma shteti shqiptar. Dhe këtu është vepra e madhe, vepra madhore e plakut të urtë Ismail Qemali, i cili politikan dhe diplomati i parritshëm, me një shpejtësi, si thuash, që nuk ishte në natyrën e një buri plak si që ishte ai, pra brodhi kanceleritë e Europës dhe erdhi në Vlorë dhe në 28 nëntor të vitit 1912 griti flamurin dhe shpalli Shqipërinë në shtet të pavarur. Si u prit kjo pavarësi nga fqinjet dhe veçanërisht nga grekët? U prit me një irritim të papërshkruar dhe në momentin që Ismail Qemali shpalli pavarësinë, trupat e ushtrisë greke hynë në Shqipërinë e Jugut dhe arritën deri në Imar. Dhe u desh që plaku i Vlorës të mobilizonte forca vullnetare për të ndalur përparimin e grekëve përtej Himarës. Në të njëjtën kohë, për ta izoluar qeverinë e Ismail Qemalit, grekët kputën dhe kablin e telegrafisë që e lidhte, ishte vetmja, si thuash, e vetmja linje që e lidhte qeverinë e Vlorës me botën. Linja ishte në ujore, shkonte në Itali, natyrisht edhe lidhej dhe pasaj dhe me kryeqytetet e tjera të Europës, dhe e atë linjë flota greke e preu dhe anijet greke rrethuan Vlorën, u vendosën në pasqyrën e ujrave përballë Vlorës. Ismail Qemali u mundua të, edhe në këto kushte të vështira, të krijonte një raport normal me qeverinë greke, i çoi dhe asaj një telegram duke i thënë që u krijuar shteti i pavarur shqiptar, i cili s'ka të bëjë asgjë me osmanët, me perandorinë osmane, i cili është i gatshëm të ndërtojë marrëdhënie miqësore të bashkëpunimit në radh parë me fqinjet, në radh parë me grekët, dhe Shqipëria pra ofronte një dorën fqinjve tyre pavarësisht nga historitë e hidhura të skaluarës. Historitë e hidhura të cilat për fat keq ishin konsumuar në dëm të shqiptarëve, nuk është se nga shqiptarët kishin mësuar të tjerët, nga shqiptarët kishin përfituar të tjerët. Mirë po qeveria greke vazhdoi me qëndrimin e saj armiqësor, nuk i tërhoqi trupat, dhe në këto kushte serbët nga ana e tyre hynë në Shqipërinë e Veriut, pushtuan Kosovën siç dihet dhe dolën deri në Durrës. Pra qeveria e Ismail Qemalit praktikisht kishte një zonë tepër të ngushtë ku shtrihej jurisdiksioni de facto i saj.
ishte zona e Vlorës, e Beratit deri në Elbasan, tutje pasaj fillonte zona e pushtimit, zona e pushtuar nga Serbët në veri dhe nga Grekët në jug. Dhe kjo situatë u shoqërua me krime dhe me tentativa për spastrim të elementit shqiptar nga këto treva. Profesor, më falë, do të kalojmë në publicitet, kthehemi përsëri. Shikues të nderuar, kthehemi pas pak.